Më korrigjon nëse ti e mendon ndryshe, që jam e bindur që ti e mendon ndryshe, por a mos jep një mesazh të gjithë personave të rëndësishëm politik që Metën e njohë si opozitë, pavarësisht se Berishën jo? Është kjo, po është ndryshe edhe një herë, mos harroni lëvizjen e fat gjatë të Ilir Metës. Sa e ndan takimi me Jurikim Metën nga Berisha? Pikërisht, do të thoja, që në lëvizje e fat gjatë, Meta i thotë zonjës Jurikim, që ndonë se, ose mbasë se për juve, Sali Berisha është kartë djegur, ju vetëm për nëngrata, po edhe cikli jetës dhe njësës duhet të jem as anti-femër, as anti-tvjetër, po të zemë që ka një farë mënyre, e ardhëmja nuk i takon Berishës nga nga biologike. Dhe në të rrasë i thotë Jurikimit, për balë keni një person që mund të shikoni nesër, si kryetarin e opozitës dhe si alternativ ndaj Edi Ramës. Meta ka një handikap, sepse Amerikanët nuk e duan as Ilir Metën, për shkak të sekreteve që nxori ai në takimet me Donald Lund asaj epoke. Aty filloi sherri me Amerikanët. Sepse Donald Luja i shkoi në zyrë, sipas Ilir Metës, asaj epoke, për kërkuar ndalimin e procedurave ndaj banking petroleum që merrte kokën, jetën, trut shqiptare në zonën e Manzës, ku bënin shpërthime për gaz shkëmbor, një metodë e ndaluar në Evropë, po që është shumë korrente, shumë në SHBA. Meta e nxjerr këtë sekret bisedën e ambasadorit amerikan në zyrën e tij. Burimi bëri keq. Ai që bëri ambasadori është diçka shumë ulët, sepse s'mund të kërkosh ti të ndalohen poshtë normale, kur lëzoni kablogramet. Po ti mendon që ka nisur ndarja e Metës me Amerikën në atë moment dhe pastaj është thelluar më tepër në vijim? Në atë moment.